Das ne dö ne dö. Podbury, podbury, podbury. Podbury, Për shëndetje mish dhe dasha mirë të radio, televizionit i Liria, skerë disurkish me juve në këtë epizod në potë për i kestë. Së bashku me mua është një musafirë veçan, një shok i emë, Dorlir Kroja, i cilë është dizajner i shumë brendeve, është iniciator i shumë projekteve të davetet që pas luftës, është montajer, është puntori medjave, gjithashtu është edhe botu si likbrave. Dorlir. Mirë se ka orë, Allah. Mirë se ka gjitha, falim për ftesan, Allah e shumë lef. Falim për teje që ke gjithë ku mu përgjigjë. Pa tjetë. Uh, apo në galdhen, që ka u kon inspirim jodë për me fillu dizajnën? Uh, me dizajnë grafik s'kërt, jë marë prej para luftës. Uh, ka qenë fati jam, dhe me thanë që prej dukun vitit nimi 1996. Kom pas në më kompjuter, realisht ka pas një jaferëm, edhe kom pas qasjen ta edhe pe atëheshe që ka më njësë me dizajnu. Edhe, më thonë drejtë, dizajnët e pare e në kanë do logot të kifëve të futbolit më halës. Ok, e me çka, i keni bu software-in ato? O kanë, o shos... kanë në verzion i pari Corell-it. Karelit, it pa. s'ka pas Photoshop i vje? Në këtë di, jo, në të ka pasen, okay. në ka pas, po une e kom pas në dispozicion Karelit. Edhe pe atëherë ja kemi njëzman me, me, me dizajnu, edhe tani kjo ma shumë ka qenë hobi, edhe pas taj, si dëshirë, ka dhe ka dhe ka dhe ka dhe ka njësa dhe me këm njësë me vodhe si profesion. E so, so vjetë që e konë kërë pi bjen që e ja ke njësë, për afërsisht? Për afërsisht e konë 16 vjetë. 16 vjetë. Do vjet, vjet, ja me thonë 15 vjetë, 16 vjetë, është që atëherë kërë e këm njësë me dizajnë. E tash sovjeti so hi, 14 ta? Tash 41 vjetë. 41 vjetë, 5 atë ishë pi bjenë, baje e ke bagajë. Po, 5 atë ishë, po, 5 atë ishë dhe në, me thonë, jo marë me dizajnë edhe kjo ka vazhdu deri në deri deri më sad. Okej. Okay. Vazhdon edhe tash. Po. Në vitin në 2011 e kam regjistruar fakultetin e fakultetin e dizajnit, edhe alhamdulillah kam kryer me, me, me shumë sukses. Po. Tu po tu po para sy që e bën edhe çat entron që je, je pjesë edhe aktiviteteve të vetit që mos luftës me sa di çatsoni fëmijë. Po. Bëjeni far bagazhe këti. Po. Më po, pejmate. Po, po, elhamdurila, me, me, me projekte të davetit dhe me këto iniciativa, uh, ka dashë zote që uh, jam prej vitit 2002, dhe më thanë, edhe prej atëherë, dhe më gjithmonë ka pas ide të reja, uh, iniciativa të reja, po normal, gjithmonë bashkaresht me, me, me vlazni, me meq, me dashamir, me gjemat, edhe ato, elhamdurila, nuk, nuk, nuk janë dalë kur, deri, deri nësatë. Ok, okay. do të o kanë një farë stereotipi, një farë pa kështu në përgjithësi, tash pe njerëzve, ndoshta, ndoshta dasha kesh, po ndoshta edhe jo fetar, po ndoshta edhe nuk e kanë pas për çellim të kesh. Mm -hmm. Tash pi pi market ato shembuj që kam ujt, kështu kam ujt kështu. Është që feja e fen disa e shohin si prapambeturi e, në profesion. Po. Tash ti si një dizajner po thonë mi sukses shumë se ke brendu, do të thonë të ngryshme, po. atëherë atë ka ka qit problem penges, po thonë kushtimisht ë uh, feja në këtë aspekt. Po sure po një njerëz një jo fetar Kjo është si dhe në kalumën, tash kjo është që rëzot jo hjekë dhe më thanën, po për para njerës kanë menu që njerës që fali namaz, njerës që janë fetar, ata do të me, jenë veç në gjami, okay. uh, ata janë dykun katune, dhe ma nuk marrin vesh kur gjas për artit, as për as, as gjatë dhe ma nga, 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 nga kjo vodë dhe më thamë. po fatë kjo hi e këtash, mm -hmm. edhe absolutisht nuk më ka pengu mu, edhe më për vetë faktin që prej asaj kohë, kom dizajnu, jo mirë me këtë punë, është dëshmi që nuk të vengan, absolutisht. Mm -hmm. Për kontrazi, atash njerëzit a më kam para gjyku, Po tash shkuan njerëz para -gjykojnë. Po edhe sot vazhdon edhe pse po thu u hek, po hala ka zona për shembull që thonë ej që po ty fejat të kalon mbra pa a për çje të dizajner shumë i suksesshëm ai se çirt po, këtë aspekt. Tanë kjo ka të bëjnë na me atë brendshmën e tina që kë po, ka një qëllim pse tha çoto. Që përpara ka pas para bazum. Tash tash këta njerëz që para gjykojnë mes njerëz të cilët kanë një farllë edhe kanë një farfobie, dhe ma i të thore se... Me thonë, janë jan, jan islamofoba, më, më ngu thonë. Fatë mirësështë dhe më hanë të ajo mos ha e gjonë, dhe më honë nuk eksistën më kë, kë, kë para gjykem. Po, dërlirë, nesër djena agjerushëm, po, in shala. dita e por e Ramazanit, inshallah, edhe kisha posë qef me full për një projekt që është tashmë i njër, ditet, majt, majt, më i njërë, 30 ditët, Edhe vetë sa u Edhe vetë sa u majt, do më dhonë dje është majt në sheshën e Prishtinës. Uh, të je kryesor i këti projekti, edhe unë jam në karavanin e projektit bashkë me ty, a më nëshme në kalëzu që është ka fillu që këtë projekti të rëdhë ditë, që a konë ideja filestare, ku inspirut për mja njësë? Uh, po, s'kërët, uh, projekti të rëdhë është projekt uh, të ashe një më dhjetë gati po bohen. Pe 2013. pe 2013. Edhe, elhamdurillah, dhe më ka pasë shumë për reqetë, edhe ka ka pas shumë mikpritje për njerëzve, e kanë mirëpritje, Po. Mm, Do të thonë e presin çdo vit për me për me ardhur këtu event. Ë, uh, kjo ide më shumë ka qenë si nevojë. Do të thonë ide ka qenë. nevojës. ka qenë si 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 nevojë që që njerëzit me pa po Ramazanin si një lloj festivali, me pasin po mm. si një si një loj një farë qefë madhë për, për, me ardhë. Jo veç se si një, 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 muj e, i, i i, i atë qënë okay. që agjerojnë, po me bo uh, Ramazanin si muj të prezentushëm edhe, edhe për, edhe për, për, për fetarët, për, shanë. për masën, mm -hmm. për krejtë. të regu që këmuj është dhe për juve. Okay. Në mënë, nuk është për këj muj, veç për neve që vetë se jemi bindë që duhet me, duhet me agjeru por edhe aty në mjau mjau çuni far mjau mjau buni kompt në në ftes që me ju, me ju bashkangjit ë uh, më nau neve uh, agjërimet e muajit Ramazan dhe kënaçive të cilat i, i, i përjetojmë. Domethën njerëz që kanë pritë mirë këto në përgjithësi. Absolutisht. Unë ju më kanë me ty bash atë. Po, absolutisht. Njerëz domethën kanë pritë shumë mirë si do, si domos domethën se ajo risia ka qenë domethën risia ka qenë baklava. Mm -hmm në mënë ambëlsinat që i, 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 kemi i shpërnda. Se në kodrë që se dhe të kalumën, ka, ka pas iniciativa ma të vogla, ma, ma spontane, po koncept të kjo projekti 30 ditët, fushatat 30 ditët me thanë. Ku shukon me ty gjatë pjesës të idejes dhe më thanë, kujt ja ke parashit për e rëtë farë? A edhin se gjithmonë është një person i parë, e kam një ideje që apo ta mërmenja, a edhin? Kërë shukon po, të kjo? Allah është problem, uh, se këtu projekte zakonisht vetë nuk bëhën kur mm. edhe -hmm. punë më të mëdha sidomos punë e, mdhaja, vazhdushme të cilat doin kontinuitet uh, kur nuk bëhen vet. ë uh, për kët ide ndonëherë e kemi nis bashkë me ë uh, valonin dhe kushtrimin. Mm. -hmm. Domthon pa cilët edhe deri në kohët fundit domthon ky projekt nuk është nuk është nuk është realizuar kur edhe Allah shpëlbeft. Do të arrijë me vonë. ka vazhduar. Po, Me më kalëzu pëse bashkë të ditët, pëse emnin të rëdhët ditët. Nasha kë, kemo që ditë shumë se të ditët, po të unis për faktët që kom posë qef që kjo Ramazani me ju paracit edhe njerëzve të cilët nuk e agjerojnë Ramazanin, mm -hmm. mu ka kujtu ajo kongave që se e njohë të që është, është, është e njohë ndërkrejt të rëdhët ditët e Ramazanit. Ah, as ka hangë as ka fije kur vjen dita e Bajramit bashkë me Lalën shkojnë në xhami. Në xhami, po, po, po. po, po, po. Edhe kur pas jav diçka që e prek atë ndërdhjen e njerëzve. Okej. Okay. Se so kjo kongu është e vjetër. A den? edhe te ata që bova kja sugjerojnë hiç, po e kënojnë dikon. Edhe kur pas jav që para ta këto personë ka ardhur inspirime me në 30 ditë. Okej, edhe tash Na që na që një mdhët në teren me, me qitë projekt, uh, të je marrë me brendimin e krejt projektet një farforme. Që është po ins e inspiru të që pas gjithdo vite të projektet, gjithdo vetë më konë logo pak Mes më ndryshë se tjetra. Po, më po ose me thonë me, me pas me mesajë e ndryshme gjithdo uh, vetë. Po, po përshamë që po e cek i vishit për marë nj një rast, që është pak ma i veçantë, në njënën për viteve ka qenë edhe kampionati botërori futbolit. Po, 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 po. Kampionati i futbollit. 2016 ka shumë më mëkon ashta, s'e sakt po, kur Po, diku sa the, 2016 tash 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 dëgjuesave shikuste Edin Edin ma Edin Edin ma sakt. Edhe për Ramazan normal që na ka atë koncept të besimit që na motojm me me fitu di me fitu se vopë, me fitu edhe të pas përra qyshë të kampionatit të futbolit, këshim qefë të me thonë me lidhë diçka me aktuale. Mm -hmm. Edhe ka qenë në slogan e agjeru që nga vitit 600, kur është dëmonë, kërë bëhu oblige në man, bo obligim obligim agjerime. Dëmonë e inspirun për e ekipëve të futbolit që janë, do më përshanë, pe vitit 1900, që a përdi, 20, 30, na dëshëm e këllu që na e në halamat vjetër. Aha, a, a, ngob, Edhe Ma... edhe slogani diçka ka qenë me fitore. Uh, Ë, po më duket të, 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 të kanë muaj fitores, mos ka bofsha. Muaj i fitores. Oh. 30 ditë të fitores, është atë që është diçka, ose të ditë të fitores që kanë me të kaltër ta mos gabu fshat. Po, ai llogu ja kanë edhe bile bile u kanë edhe 3 ylla. Po, ka sinë ajo llogu me 3 ylla, uh, si si simbolike 3 dhjetësheve të Ramazanit. Mm -hmm. Domthon 10 dhjetë 10 i dytë dhe edhe edhe 10 dhjetë i tretë. Arsyeja pse ta bëna edhe pyetjen për çështën ku i inspiru për 30 ditët si emër, është që më kujtohet që të na shqiptarët e kanë i farë tripi, po them kështu më kushtim, shë thonë 3 ditë me axheru. Edhe. Po, oh, edhe <laughs> shamos. Po, edhe kjo shumë mirë keni, çfarë thua është e vërtetë domethan. Se kjo 30 <laughs> ditë është edhe edhe që më më u thyja të far uh, besimin e, e, e gabum, edhe trillum se Da, në kështë obligim me... e shtëri ditë, për 30 ditë. E na ja vojnë, po, me këta këna dhe me këllë që du të jo, me adjo, du të me adjeru të ditë. Sa so, është svidu se me mbojt një projekt për mi një dekadë, du me thonë, ka kalu një dekadë, që mm. ta shenë aji për vitin e 12, po të thamë. Sa so, është svidu se që kjo, a unë për veti, personalisht, halo nuk e një një projekt konkret, ta po flasë, Për Prishtinë, një vilen të i manej, nuk një, një një projekt që është që ka me kozgjatje ka shtë madhe, të më tha. Edhin, është pak, jo pak, por për mu shumë fasionu, se, se tu e ditë që na më përgjithsi si popull, jo si musliman, por pa. si popull shqiptar, jena, do më nuk këqyrëm për vonë, për ma vonë, po dy hapa, ta në një pa një dhët vjetë, dy hapa tjerë. E na i kena bo hap, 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 hap edhe sunal që kje. Ja, a dhejt. më nëshme na kalzu që të eksperiencë. E para të para, së të në besun, të. Për në me më besu, që projekti që jetu e bo, është i mirë, është hajra, më këmë thanë, që kja është, është ë, ma kryesoria. Kur besën të besën te, pastaj edhe njerë që i ki ofër, ë, të supportojnë. Po. Edhe është, konë e dyta është, du të më kone qëllume, du të më kone nevoj. E tash, kë, kë, si, si projekt, dhe më thanë, si fillim Ramazan, ajo vetë, vetë, qytetarët neve na bëjnë ku jeni, a keni më ardh. Okay. E so, kër, kër Është kur kur thosh diçka, kur thosh diçka nevojë, ajo tani edhe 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 vazhdon pa ndal, edhe tjetra është është ekipa patjetër pa dyshim. Do të thënë se nuk i kemi njerëz që të rrethojnë që të uh, më të motivu edhe me me u gra punëve, edhe taskave tyne, detyrave tyne, nuk nuk bëhen këto punë kur. Absolutisht. Për afërsisht, uh, po pëmenej... më Në e, e, potencum çështën e bakllavave që kanë veçantia mm -hmm. e projektit të rreth po po, po, uh, okay. ditët. Po. Po çka përveç bakllavave u shpërndatë, se edhe literatura përfshihet këto? Po. A do të mësonish më na iluminu pak? Po. ë uh, Bazike janë kanë bakllava edhe kohëri Ramazanit. Okej, vaktia që nis. Vaktia, po. po. Diçka si këtë lypin, a ngupton. Amë çdo vit, për shembull, ka pasën çapodi ka qenë një, një veçantë ka qenë një formë namazit, ka qenë uh, libra, libra bazik që i, i nevojitit dhe më në, në, në sësëllit qëtetarë se të interesum për, për, për mujë në Ramazanit, atë saj që ka duhet mujë në Ramazanit. Okej, okay, apo a më nëshme më kalëzu pak a shumë, Uh, sa so është se ka njën me punu si grëpë, se përshamë kur je vetë me një projekt, e ki projekt që ti ke punu në të, hmm. e tin që anë bënë të sëndën. Po ka rrasë përshamë kur punon në grup, E ki A, B, C, D, po do të me dollë ka njerë të dëja direkt se njerëzit vullnetarë, ose ata që të një nuk jenë të kategorisë njëjtë, tham. oh. po thamë. Po bëna ma konkret. Okay. Kështë të tamë ma konkret është sa so është sfidu me im ledhë vullnetarë për një projekt tilë. Se tash kam me posë vullnetarë që kanë me dollë me të një mu, që është në shpërndarë me baklavave, mm -hmm. Në literaturës, edhe në sa so është sfidu se që kemë vetë e si projekt në çet rast apo tan. Tash edhe kam përvoja të mia pe grupeve tjera të vetet për kujtues si editor më mm -hmm. më veçantërisht. Tash na e kena na e keni dorzu jo më të vjetrat në kët rast që është janë na keni lënë si amanet uh, projektin e 30 ditëve. Ah. Tash unë për vete personalisht sviduse, që të që është pak sfiduese çit çështjen e, e organizimit. Tash po ja u di juve kur e keni organizu ju edhe na e na kom pak më lart po them kushtimisht. Ah e tash po besojna sa keni hek me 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 dal jo me shku në komunë jo me kry këto jo me kry ato jo me kry ato a në fund për çka për këtë çikjo më vë për një ditë po a dhe në fund ditës kena me dalish një ditë pe namazit drekës deri sa të kryen kre Çi këto, a mund të shpak me shtjelluaj din a a u kon sfidu se për juve se për mua shum sfidu. Ti ti i përmendën domun dy dy, dy tre sana një një përmendën sfidën për me majt me majt grupin zem, me majt organizimin kryesora që të me pas të është me kanë me kanë fleksibil. Ok. Në më mas me, absolutisht, mas me, mas me pas tendenca që me të me, me, me bo autoritet të plot me grupë, absolutisht, kur reqë. Në më kanë, nëjtë që edhe, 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 edhe si lideri grupe, si ideatori, ato, në sene, të e krymë pjesën të anë, pas të ja dërëzën tjerve. Edhe, shumë është me nënësi me, me ju besu ato që ka bojnë kur kur ata e nin vetën të vlerësuan edhe e, e vetën që din me vocha të fun, kjo kjo i bën ata që edhe me me çndru me çndruan projekt edhe, edhe me vazhdu. Çi kjo shumë rëndësi të bën që me me çin me me çin fleksibël. Do të thonë në ngrumbullimin e njerëzve të që kanë me të ndihmu, se gjithmonë kemi pas dhënë njerëz që kanë me të ndihmu në shesh. Pa. Se projekti lidhet me sheshën e Prishtinës ekskluzivisht një pa. Formë, në një formë, edhe pse tash alhamdulillah u shpërndau edhe në qytete të tjera, po mohet Mitrovic, po mohet Podujev, u mohet në Prizren, mos gabov, sha Gjilan, ai den. Tash ka marrë një shtrirje më të madhe. ë Tash se cilë ka grupin e vet në qytetin e vet, po them. Po tash për Prishtinë i, ki, i kena përshall një pasumet veta, një zet veta që du të mi o dhe heqë, vla, dhe të në janë dikush në shesht, të keni jo me mjekra. Uh, vule, jo, vulletartë mas shumë të motivohen kër i shojnë fritet, kër i shojnë qytetartë që po vinë. Okay. Ata vetë veti jo motivohen. Ta normal, ka, nëse dikush uh, lëshan e fjallë, bulizën, apo në ko persona që demotivohen. Po. A janë shumë pak. A, dhëman, këta që bulizohen janë shumë pak, të edhe vetë. Po. Dhe man, man, janë pa janë të pavrejshëm. Kështu që unë mendoj që suksesi i, i projektit, suksesi i projektit, mbarvojtja e, e sajna i motivon që me ardhë vullnetar. Po zaj për shkakun se si vjet janë janë bu fotografi ose ndryshme të aktivitete, po dhe kam po aktivitetin vit nashëm kanë ardhën. Mm -hmm. Unë thënë kanë wow, a den Çka është çka ajo çka çka i mban më shumë ti? Ça më kujtohet, po spedi vitin sakt mos gabofsh, ka 2014, çe. Ramazani 2014-ës mos gabov shakon që një farforme ka bua edhe projekti bua edhe me dhe media, mediatikisht, po thëmë. Po, u kanë kito... viti, kan viti kërë pa të atë baklavën uh, matë madhe. Po, po, me, me hartën e Kosovës. Ka qena e me hartën e Kosovës, po. atëherë dhe më po, është të vërdit dhe, dhe është mediatizu, po gjashëm, edhe ka pas një farë far, një far, një far buje, një buje shumë madhe, edhe pa dëshëm që ka qenë një, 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 sukses, sukses në vete. Të e pas parasysh dërler përvojen ta në shumë vjeqare në këtë aspektin e davetit, tash ta shë qështë the, je i për 41, Tash, shë uh, po flasë kështë pak ma personale ka on, po kjo në përshim shumë njerëzve. Ka rast e për shambull, uh, e kom pas një filan ideje dhe kom paracit filan vene. Ka pas njerë që e kanë vjedh dhe idejnë edhe ti kanë mi kanë hup meritat, po thëmë kushtimesht. Mm Qysh me e qysh me e qitë në sitë, në kuptimin që qysh mi o qasë që soj. A, a me mërë dhe i mund, tash pëse ma ka vjedh, apo mu gëzu pëse po bët një hajri madhë. Ta shenë në qëtë dyja. Pite interesant. Uh, qëre, me, me kanë që është punë biznesi, punë e kësaj botë dhe mandi, që ka punë që ka të bëjtë që dëmtojsh materialisht edhe në qëfar dhe mënyre, absolutisht dhëtë me lipë njëri haku në vetë. Dhëtë nuk, me nëjë që në përgjithësi nuk ka kompromis. Ok. Po, uh, projektet që bohën, projektet fisnike dhe manë, që shë janë uh, projektet e davetit e, e nismat e tila, të me pasë parësysh pëse po për i bojna. A, që dhëjme? Nëse, nëse vetë nuk kena, nëse vesh kena zero përfitim material, se njërës me nënë që paguhum na. Njerës me nëmë që paguhë më dhenë. Po këtë alë ka njerës që kanë bu aktivitet 5 vjetë, 10 vjetë, 20 vjetë, po se kanë marë centin. në më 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 po. Jo, po nuk më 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 E qa, no, po kthe, të qëllimi, po kthe, po, kthe, të qëllimi këtë jetë. Tash me kanë që e bënë me pare, po atë e lypë, a beten. Mm Po të posë parasysh që bëhët pa qëllimon e tharë. Unë me nëjtë që kjo punë do të më lidhë pak me morë mirë ma pozitive, edhe këtë punë si musliman që jena, do të me lidhë me Allahun. Okay. A më kuptan? Allah është këllit. Do të me lidhë me Allahun këtë punë, edhe në qëse bele me kësyrë pe aspekti kështë pozitivist, edhen, do të me thanën shqyër, shqyër që... kam që qësi jo, jo, që kapaciteti edhe mi marë tjërë dhe idejtë e mija. Atenë, Ne. Mu pak. Po më kshu pozitivesh këtë rast. Pozitivesh më kshu. Atë pa të mirë është. A po njerëz po, po më morën ditë, nuk ka problem. Po edhe dyta, elhamdullah vetë që e bën sebab se nuk nuk ndalen se vapa ty, Nuk nuk ndalen se nuk nuk ndalen se vapa. Allahu Kur'ani për mend se se veprën e juve, asha Allahu pejgamberi dhe besimtar. Ne. Edhe çky çky ayat për mua personale është motivi më i madh në rastin që e përmendet. Po, po. Dhe më thonë, që ta më nejë që thuja i din, po nejë, ta kanë varë, e qëre, sigur të është, sigur që ta Allah nuk thu, kjo është sigur, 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 ta unë këptan, po edhe nëse jetë për bot, kol, ha, tan, që... pa, këtë botë, vjen kohë, ta unë këptan, që... Po, se të dalin krejtë para Allahot. Uh, interesant, se ma kujtove edhe një hadith për Ambe S.A.S. Edhe, që ta edhe në fun... nejtë një sen që nuk, nuk duhet me pasur rejtje, ja? edhe në që se bojnë që të sen, bile, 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 duhet me u kalzu dhe konstruktiv. Okay. A dhe, nuk duhet po. me pohë ja, me mojt në e farinatja, me mojt që ma bojt, jo, jo, për kontra zë, nështë duhet me kom lidhë minimua, vë dhe, po, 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 që, e prëjtë, po, po, prap, se prap, po, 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 ma kujtove, unë të qëndrejnë vasteja. Po, ma kujtove një hadith për pejgamberit sallallahu alaihu sallam që ka thonë besimtar ma e mirë është a i cili përzijet me të tjertë dhe, dhe ba, si pasoj i duran mundimet që vim për tynës. E nashta që tohen edhe kjo pjesa bujarisë që e okej, okay, e këmë në një demë, po hajtë s'ko lidhe pëse unë e s'pimar me rritat, po le të vazhdo në projekte. Po, unë po thamë nëse e ki p N nuk nuk është e zgjashme kjo fund. Okej, okay, i le të na ofrua për fundit, kisha pas shef edhe një këshill uh, për anës tonë, to e pas para sysh për vojën tonë edhe dijen në çështjen e davetit. Tash ka njerëz të rri, thirrsa të rri që do një bashkangjit uh, davetit. Çka hmm. është këshilla jote, çka do të më pas para sysh, domo kur them davetji nuk e kam për çellim hoj. Po e qartë, e short. Kam për qëllim aktivist, gjemat aktivist, aktivista da vetë, po, një farë forme. Qa du me posë uh, parasysh këta aktivista gjatë këti rukëtimi davetit? Uh, A që sheshete da vetën që du të me ecë, një farforme? Se ta është na jena plus 10 vjetë jë mune në qitë aspekt, oh. ta është e plus 20 të të rridhejt gëti. Uh, Skerd, e para të para, se na e më dhe para dhe dite, falem kështë privat që na i në një, një mua betë që tojnë cilë kështë, dhe nga dhe u knasëm, e, e para e parës është me punu me vetë njëri. A, shumë, karan, me, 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 me plëcu vetën, me ditë vetë të qka pëdhen. Po dhe mënë, pëse për i bënë që të sene? Dhe mënë, apë e për më të këqyrë tjertë, apë e për më të po që ka po të bënë, që ka po të thojnë tjertë, a u tanë, shumë, shumë karanësi që kjo numër një as në vend ose thon më ndryshe me ndrejt një jetën. Okej. Okay. Shumë është të njëtën, në momentin që ndrejt një jetën tani nuk ka problem me të parat. Do të thotë dikush ta merr idën, apo më kupton se ka problem, nuk uh, atë tash na njerëzi ndo normal që e nini farë kështu, po kalon avon më kupton. Bova kia dikush të, të ti hupë dhe të krejtë. Po. Hongurtar. Edhe çike tash, çitosh probleme tani çysh me përmbajt egon. Edhe çike, po kjo ti hubi kush merita të krejt. Amull... Që krejt penaj, mm -hmm. mm -hmm. Po aq kjo shambull çapo di po di. Të bëra shton diku shkripën ai ndaj diçka. A vetën. Po kjo është këtë bëjt klidhët me njëtën me njëtën. A vetën, të që shri ki qasja në, në qëtë aspekt. Në më në parë, gjaja parë kërësorës në pas parasysh aktivistë të ri, davetgjitë më të është puna me vetën me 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 pas parasysh uh, një jetën. Okej. Okay. E ato çka më i më thon, tash këto pelidhe edhe për aktivistët e vjetër, vllazinë mm -hmm. e vjetër, tash të vjetër, po e them, është secili. Është 2 vjet, 3 vjet, 4 vjet, 5 vjet, relative numra anta, po kuptan. me me pas parasysh që nuk është për gjithmonë. A ku thënë? Do më dhonë një farëforme edhe një shumë pujarë. Gje edhe i zëvëndësu shumë. A së të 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 po. po jo, jo, me thonë zëvëndësu shumë, në po do të me qenë qatë bujarë edhe me planifiku për fillimit që qatë projektet, po e zëmë që një projekt e marë të gjithë. Kur kur të të marë? Do me pasë, me pasë asë i gati shmërije, të i mjë avandi kujna, tha. Në, në kjo është ajetuta që Mos po m'hupin me rritat. E, po që kërë idhët me të fara. Po na... të nga... Po dhe... Po mos është shashlo. nëse nuk është problemi, nëse se kena që të pengesën dhe fort, njetit, egos, nefësit, nuk parashitit këtë problemi e fundit. A, nuk të thamë. E, dhe një kosështë qa është me rëndësi, është që me, e, me parashiku që kur nuk i munal në misionin e davetit. Nuk ka rëndësi. Nëse që Sot... si e këto i e dykon tjetë. Qa është? Mm -hmm. Sot për shaman që nuk jenë shesh, nuk, nuk në shesh drejt për drejt, ti për shembull je aktiv background pra pa vi ju ja në mënyrë për vojën por çse nuk jemi background te jemi në projekt tjetër mm -hmm. o më, më thon edhe unë mendoj se kjo tani bëhet në farë skard është një farë lloj varësie jo okay. farë varësie e mirë o më thon nuk kemi mund të kur më nai do të thon nuk nis rahat pa bu diçka në çtaspe pikresht do të thon te nuk po nuk... bëj kanë farë formë pjesë Ka më me jetë, bode, e. Shamul, tashone, nuk i. Po dhe, për shambull, nuk jam i kyqën për drejt në, në projekte në direkt, po indiren projekte në të rëllë detet. Uh, a mo kam projekt tjetër e kam shpinë të më botusë. Po, shpinë të cilën kam në qëllem. Nesër nisi diqka një tjetër, po. a o Që ta, këshila, edhe këshilla jem është që këta, edhe në qëfë se ndonjë davet gjiri, mm -hmm nis, edhe nuk e gjon vetën me një projekt, le të nis diçka tjetër. E gjem, pa tjetër kam e gjem po, dikon vetë. Let, let, let njëzë një që e gjonë vetë, në gjithë mund dikon. Dërgjër, të falenderoj shumë që ke pjesë e këti podcastit, e se ma e veçanta e këti podcastit është që është epizode e parë që përshfaqët në Ramazan, pa. edhe e kena lidhë qasisoj që mu, mu konë rreth Ramazanit, e shumë të falenderoj se ma ke Allah, Allah shpëlbes, kam të thënë drejt, uh, me dal pak pak para para kamerës. Okay. E kam një farsikletë, okay. Anë, dhër, e Edhe pse vetë personalisht kam punu ë uh, në media, Medi, televizion, da. edhe komentu, edhe këti kombo. Po, është sikleta, o më gëtanë. Sikleta, ja, yeah, të di se dhe më kërë akom një shnjë. Krejt e kre, kina kre, ka një sikleta, o më gëtanë që shta. Allah është për insistimin, sinceresh, më këndërru e lusim Allah, në dëmonë njerëz se të mos bën vllaznia të kan përfituar pe pe këtij bashkëbisedime. Ë Allah shulë falënderoj shumë. Faleminderit më që dashamir që patë të sabrin me nanguneve, bëse që keni përfitu, unë për vete me dhërligrën e knash na zakonisht mua betë, se... Këto e patëm pak ma... Këto e, e patëm <laughs> ma fështirë, po kështu jashtë... Pra. Ma mirë, ojtë në e kështu që falimderit që na dëgjut e shihemi në epizodin e radhës. Esselamu alikum.